Çështja e shërbimit ushtarak të kryeministrit Dimitar Kovacevski nga konferencat për media u shpërngul në kuvend. Në seancën e sotme për pyetjet deputetësh, deputeti i VMRO DPMNE-s Dragan Kovacki ka akuzuar sërish kryeministrin për dezertim gjatë konfliktit të vitit 2001, pasi ju ka shmangur shërbimit ushtarak, duke prezantuar dokument se është i paaft. Kovacki tha se kur vendi kishte nevojë për Kovacevskin, ai u fsheh nën batanie dhe si rjedhoi nuk guxon të jetë kryeministri i shtetit. Çfarë nëse të gjithë në vitin 2001 do të ndiqnin shembullin tuaj dhe do të fshiheshin në mbatanie, kur pjesa më e madhe e qytetarëve dolën në mbrojtje të shtetit, kur të gjithë kumanovarët veshin uniformat, Kovacevski ka qenë i gatshëm të vuajë për bukë dhe ujë, por vetëm që të mos merr pjesë në luftë. Ai ka refuzuar të shërbejë shtetit me atë që ka dëshmuar dokument se është plotësisht i paaftë. Ky person nuk mund të udhëheqë as në institucion e as të ketë qasje tek sekretet më të larta shtetërore. Kryeministri Kovacevski u arsyetua se nuk ka mundur të kryej shërbimin ushtarak për shkak të problemeve shëndetësore që e kanë munduar që nga viti 2000. Në përgjigjen e tij, kryeministri akuzoi ashpër Kovacskin duke e quajtur turp për armatën, ndërsa për opozitën tha se janë kriminal dhe hajna për çka dëshmojnë edhe procese gjyqësore sipas tij. Ky grup këtu nga opozita janë hajdut, kriminal, dhunues, spion, po shërbejnë nga brenda për shkak të tendereve si ky i fundit prej 136 milion eurove. Gjithë kryesinë kanë të dënuar me 10 vite me burg për shkak të veprave kriminale dhe shitni cili njeri flet për ushtri, Kovacki. Ky është personi i cili derisa ka qenë në ARM, ka leshuar informacione, ka tregtuar me to, ka ofenduar kolegë dhe kolege, njeri mizor, në zgjedhjet e ardhshme, ku vendi do të pastrohet nga njerëzit sikurse ai. Kriza energjetike ishte gjithashtu çështje e rëndësishme në pyetjet e deputetëve ndaj kryeministrit dhe ministrat. VMRO DPMNE kërkoi llogari për furnizimet me energji elektrike gjatë dimrit. Pushteti shpjegoi se në bisedimet e fundit me shtetet mike po negociojnë marrëveshje të rëndësishme. Një prej tyre është marrëveshja me Turqinë, e cila sipas kryeministrit Kovacevski do të na shisë energji elektrike me çmim të përgjysmuar nga çmimi i tregut.